Skuadra e Shkëndijës do të paguaj 1000 euro në konten e Federatës së Futbollit të Maqedonisë për lëshimin e bërë në formacionin e parë në sfidën ndaj Sileksit, ku nuk kishte asnjë futbollist të rinj deri më 21 vjeç, për të respektuar rregulloren e Federatës së Futbollit. Pas ndeshjes nuk kishte ankesë nga asnjë palë, ashtu që lëshimi u evidentua nga organet kompetente të Federatës së Futbollit të Maqedonisë. Në formacionin e parë të Shkëndijës ishin Shqiprim Taipi dhe Besir Demiri, të cilët nuk i plotësonin kushtet e rregulloras së Federatës së Futbollit të Maqedonisë. Taipi është në 21 vjeç, por me pasaportë të huaj, ndërsa Demiri në këtë ndeshje ishte 22 vjeç. Sileksi nuk u ankua pas ndeshjes, e cila u mbyll me fitore të vendasve me rezultat 2-1. Nëse me kohë ankohej Sileksi, Shkëndija rrezikonte të humbaste 3 pikët e vlefshme në garën për titullin e kampionit në ligën e parë.